Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, të dashur miq, jemi në pjesën e dytë të programit Mirë se vjen, në valët e rrjetit toksor digital dhe satelitor të televizionit shqiptar, si dhe në kanalin e parë të Radio Tiranës. E prezantuam si çdo mëngjes tjetër në fillim të programit të gjitha temat dhe të ftuarit special që do të kemi sot. Do të flasim më njëherë për rolin e World Vision në Shqipëri, një organizatë në fakt ndërkombëtare që monitoron, përpaqet dhe denoncon raste nga më të ndryshme për të përmirësuar jetën e komuniteteve në të gjithë botën, sidomos të vendeve që kanë probleme të ndryshme, vendeve në zhvillim, pra siç është edhe Shqipëria. Për të kuptuar më shumë për rolin e tyre dhe për të folur mbi të gjitha për faktin që sot është edhe dita ndërkombëtare e luftës kundër punësimit të fëmijëve, un kam të ftuar në studio menaxherin e komunikimit pranë World Vision, zonjushën Barda Qokaj. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Faleminderit shumë që na bashkoheni në këtë ditë ku ndërkombëtarisht bëhen përpjekje për të sensibilizuar njerëzit dhe për të ndaluar një fenomen që në fakt edhe me ligj ndalohet, por shpeshherë neglizhohet, pra nuk respektohet. Po përpara sa të ndalemi tek kjo problematik edhe tek raste tipike shqiptare të saj, le të kuptojmë më shumë për World Vision. Çfarë është World Vision dhe prej sa kohësh kryen aktivitetin e saj në Shqipëri? Siç ju e thatë, World Vision është një organizatë ndërkombëtare që punon në rreth 100 vende të botës, në ato vende ku ka varfëri, padrejtësi dhe emergjenca të mëdha. Në Shqipëri World Vision ka filluar në vitin 1999 në përgjigje të krizës së Kosovës dhe më pas u pa që kishte Shqipëria kishte nevoja të jashtëzakonshme si një vend që ishte në zhvillim. Ndaj pas ikjes së refugjatëve kosovar, programet tona të zhvillimit ushtrin në pothuajse të gjitha rrethet e Shqipërisë. Sot World Vision punon në 11 rajone, duke filluar nga Vlora, në Korçë, në Elbasan, Librazhd, Tiranë, Dibër, Kurbin, Shkodër, Durrës, të gjithë Shqipërinë. Po, jemi një organizatë zhvillimi dhe advokimi, dhe duke thënë këtë e lidhme edhe me temën e sotme, që kudo ku ka padrejtësi, gjëra që nuk shkojnë, ligje që nuk funksionojnë ose praktika që ka nevojë për përmirësim, World Vision punon si në terren, duke qenë se ne jemi të shtrirë, por edhe në nivel kombëtar për të influencuar ato politika dhe praktika që duhet të ndryshojmë. Aktualisht punojmë përmes tre programeve të mëdha: edukim, mbrojtje fëmijësh dhe rini. Shumë e qartë. Ndërkohë, të flasim pak për punësimin e fëmijëve, atyre që janë minorën, të themi. Tani unë kuptoj që ligji e ndalon këtë gjë, sidomos për institucionet. Por çfarë ndodh dhe si mund të parandalohet ose ndëshkohet rasti i prindërve që i nxjerrin fëmijët të lypin në rrugëve? Dhe ky është një problem që e shohim të gjithë, sepse raste të tjera, të themi, në për institucione edhe mund të mos i vëmë re për te momenteve kur plas në një skandal dhe i kuptojmë më qartë gjërat. Po këtë realitet ne e shohim dhe e prekim për ditë. Dhe themi të drejtën, nuk është i bukur të shohësh fëmijë që lypin, që kërkojnë para, që tentojnë të çesin diçka në përpjekje për të nxjerrë disa të holla, që tek e fundit nuk shkojnë as tek ata, por shkojnë tek prindrit e tyre apo tek dikush tjetër që mund t'i ketë detyruar të dalin në rrugë. Në këtë kuptim, ju çfarë bëni? Edhe me institucionet, por edhe me këta prindër që abuzojnë me fëmijët e tyre. Është mos e vërtet. Unë do thosha që problemi i punës së fëmijëve është shumë i ndërlikuar. Është fillon tek familja, tek institucionet, tek shoqëria tërë dhe nuk është kaq e lehtë të punosh me këtë. Është alarmant sepse para 3 vitesh, 4 vitesh ILO dhe Instati publikuan një studim ku për herë të parë i dhanë shifra këtij fenomeni alarmant dhe doli që 7.7% e fëmijëve shqiptar ose 54.000 fëmijë punojnë dhe mbi 80% e tyre punojnë punë të rrezikshme për moshën. Po. Edhe në Gërdec, atëherë në CEKA, u deklarua që disa nga personat në të punësuarit zyrtar që bën çmontimin e predhave ishin minorën. Ishin minorën dhe kjo dhe për fat të keq vazhdon të jetë situatë alarmante. Vjet është bërë një studim tjetër për fëmijët që jo vetëm punojnë, por janë në situatë rruge, që do thotë lypin, shesin, mund të flenë aty dhe ne i shohim çdo ditë. Pra situata është alarmante dhe për te këtyre shifrave fshihen fytyra fëmijësh, janë fytyra fëmijësh, janë fëmijë, janë jetë që unë mund t'ua them nga eksperjenca ime në të gjithë Shqipërinë që kemi udhëtuar dhe me fëmijët që ne punojmë, ata fëmijë jetojnë të drejtat e tyre thyhen rëndshëm, jetojnë pa dinjitet, pa të drejta. Shëndeti tyre vihet në rrezik
të jashtëzakonshëm. Kështu që duke parë të situatë, çfarë duhet të bëhet? Siç ju thash, nuk është e lehtë. World Vision punon me familjen, punon me fëmijët duke ia shpjeguar pikë së pari fëmijës të drejtat të veta, sepse ata duhet të dinë që po u thyet një drejtë e tyre. Po ja them edhe unë, i them duhet të shkosh në shkollë dhe jo të bishtut më lypës dhe më shesh shtrembër. Por ai shkon në familje dhe në vend që ta të mirë kuptohet, ai dënohet ndoshta sepse ai po i thotë që unë kam të drejtë të mos punoj dhe shkoj në shkollë. Prandaj duhet punohet me familjen në mënyrë që t'i shpjegohet familjes se sa e rrezikshme është puna për fëmijët dhe të gjendë mënyra alternative. Por jo vetëm t'i shpjegosh familjes, por sigurisht t'i japësh mundësi, pse një pjesë e mirë e familjeve janë të detyruar dhe prej kushteve ekonomike. Dhe studimi i fundit i 2014-s tregoi që rreth 30% e fëmijëve dalin në fakt për shkak se familja i detyron prej kushteve ekonomike. Në kjo diskutohet, ose nuk besoj që ka prindër që duhet t'i japësh një alternativë. Mënyra tjetër si mund të zgjidhet është duke punuar dhe bashkërënduar të gjitha këto institucione që janë përgjegjëse, duke filluar nga pushteti lokal, njësia mbrojtjes së fëmijëve, punojnë si social, shkollës për t'i parë që ata po bërtisen dhe të bëjë gjithçka që të rrinë në shkollë. Dhe është detyrim ligjor, të paktën në studimin në vjeçar. Absolutisht është detyrim ligjor, prandaj të gjitha këto dhe duke shkuar në nivel më lart, nivel kombëtar që ministrinë të bashkërëndojnë punën për mes tyre në mënyrë që ligji të vjetë në praktikë dhe nuk është e letë. Qëfar bën World Vision? World Vision punon me fëmijet individualisht, me familjen, sigurohet që këta fëmijë të marrin ndime nevojshme nga ndime ekonomike, sociale, punon me shkollën gjithashtu, në mënyrë që të shikojmë se cilët janë të fëmijë në rrezikë, të mos shkuarës në shkollë apo e kanë braktisur shkollën dhe përpiqet t'i kthejë këta fëmijë në shkollë. Punoj me pushtetin lokal në mënyrë që ndihma e nevojshme të jetë e aksesueshme për këtyre familjeve dhe fëmijëve. Nuk është e lehtë, fëmijë dhe familje nuk kanë dhe informacion, prandaj duhet që t'i mbështesësh në çdo hap. Dhe jo vetëm e ke bërë rolin tënd, e ke bërë detyrën, ja u kthye një fëmijë, dy fëmijë dhe ka raste pozitive, por duhen monitoruar si po shkojnë. Zakonisht fëmijët që punojnë dhe familjet e tyre mjafton një sfidë e vogël që ta lënë sërish shkollën, të kthehen sërish në rrugë. Pra është një problem i ndërlikuar që duhet parë në disa dimensione dhe duhet punuar vazhdimisht për të gjë, jo vetëm në institucioneve, sepse për ndryshe nuk është shumë e rëndësishme. Po nuk pati një koordinim të institucioneve në nivel lokal dhe në nivel kombëtar, kjo do ngelet një problem i madh siç është sot dhe s'duhet flitet vetëm sot në ditën ndërkombëtare, duhet të flitet dhe të punohet për ditë. Në fakt, për sa i përket rolit të medieve, jo vetëm në radio televizion shqiptar, që sigurisht i ka kushtuar gjithnjë shumë vëmendje, por edhe medieve të tjera private, unë herë pas here kam pasur si temë dhe më ka ardhur mirë që është trajtuar. Absolutisht. Po media këtë rol ka të flasë, por nuk zgjidh dot gjë për te një ndërgjegjësimi dhe ndikimi që ka në opinionin publik padyshim. Ligji çfarë thot për këtë rast? Çfarë bën ligji për këta prindër, majsa jeni ju ndjeni apo për këto institucione që punsojnë Ligji është shumë i qartë, edhe kodi punës gjithashtu. Ligji i thotë që fëmijët nga 14 deri në 16 vjeç mund të punojnë disa orë gjatë pushimeve të verës, disa orë pune që nuk dëmtojnë shëndetin e tyre emocional apo fizik, dhe ato lloj punësh që i ndihmojnë për të rritur profesionalisht. Ndërkaq për moshën 16 deri në 18, ligji thotë që ata mund të punojnë disa orë në javë, punë që sërish nuk i pengojnë shkollimin, nuk i dëmtojnë shëndetin e tyre. Dhe pastaj mbi 18 vjet sigurisht që janë të rritur dhe mund të punojnë. Ligji ndalon dhe parashikon 2 deri 5 vite burg për ata persona që punojnë ose persona që punojnë, po edhe për familjet e tyre nëse i detyrojnë fëmijët të punojnë. Pra është i qartë. Por çfarë ndodh është që familje detyrohen, institucionet që punsojnë ose biznese që punsojnë e fshehin, dhe nuk është e lehtë, sepse nuk është e deklarohen. Fëmijët në rrugë nuk është e lehtë ti kthesh, sepse ata janë edhe prindrit e tyre. Do të thonë është edhe një cikël varfërie, nuk është thjesht diçka që po ndodh tani. Prindrit e atyre fëmijëve që po punojnë aktualisht kanë punuar vetë, nuk kanë arsimin për katës dhe kjo sjell një cikël varfërie. Prandaj është shumë e rëndësishme që sot në këtë ditë ne japim mesazh dhe i themi që këta fëmijë duhet të kthehen në shkollë. Pse? Sepse nëse ata arsimohen sot, probabiliteti është që të kenë një profesion që paguhen më shumë, fëmijët të kuptojnë rëndësinë e edukimit dhe fëmijët e tyre mos i nxjerrin në rrugë, por
të t'i qojnë në shkollë, pra fillon dhe ndryshon mentaliteti tyre që është shumë e rëndësishme. Pa dyshim. Unë për shumë kam qenë një nga ata voglush që 13 vjeç kam bashkëpunuar me Radio Televizionin Shqiptar, bashkëpunuar, jo punuar, pra vija vetëm për emisionet e fëmijëve dhe merja pastaj honorare një herë në 6 muaj. Edhe ajo ishte një mënyrë shumë e mirë për të zhvilluar profesionalisht, siç po thoni dhe ju, nuk ishte asgjë e jashtëligjshme. Por ti shohësh këta fëmijë jo vetëm rrugëve, dhe pastaj të shohësh dhe prindrit që nganjëherë edhe i godasin për t'i thënë që s'ke mbledhur aq para sa ke dashur, s'ke ditur t'i qahesh personave aq sa duhet e kështu me radhë. Por i kemi parë edhe në raste ku rrezikojnë seriozisht jetën. I kemi parë në punë njëra duke mbledhur apo duke i keni parë me sy tuaj. Po, i kam parë me sy tuaj. Dhe si qëndron në rang republike problematika edhe specifika e tyre? Si në raport pra me popullsinë vendose, por edhe me rrezikshmërinë. Po, më pëlqeu rasti që thollët. Absolutisht fëmijët duhet të ndihmojnë në familje, duhet të bëjnë atë punë që i ndihmojnë për të zhvilluar dhe ju jeni këtu sot. Por është ndryshme kur po marr një familje në fshat, sepse është kemi sjell të fenomenin e lypjes shumë, por ka dhe fëmijë që sa mbaron shkolla, ata shkojnë me orë të tëra dhe kullosin lopën e tyre. Nuk ka asgjë gabim të kullosësh lopën, por fëmia duhet të vinë në shtëpi, të bëjë detyrat, të mbarojë mësimet dhe pastaj të ndihmojë familjen në disa punë që nuk janë të rrezikshme. Duke kaluar tek punat. A këto janë punë që ligji shqiptar i cilëson si punë të rrezikshme? Edhe për të rritur. Edhe për të rritur, sepse dëmtohet digniteti, dëmtohet shëndeti dhe dëmtohet e ardhmja e fëmijëve. Në rang republikë unë ju dha shifrat më parë që 4 vite më përpara ilë dhe Instat solli dhe tha që janë 54.000 fëmijë në rang republikë që punojnë, pra 7.7 e fëmijëve shqiptar. Nga kjo, 85% e këtyre fëmijëve bëjnë punë të rënda dhe punë të rrezikshme për shëndetin e tyre, dhe vetëm vjet është publikuar një studim tjetër që thotë 2500 fëmijë janë në situatë rruge. Pra, është serioze. Dhe duhet thënë që këta fëmijë sot janë larg shkollës dhe janë të rrezikuar dhe janë duke bërë punë që nesër pas nesër nuk do të hynë. Thjesht do fitojnë sot diçka, do ta dorëzojnë në familje, madje do akuzojnë. Po. Pra, si të ardhur. Diçka, një mesazh që do doja shumë të jepja për prindërit sot, edhe për njerëzit. Qytetarët si puna ime dhe jotja dhe kujdo, është që një arsye që fëmijët rrinë në rrugë sot, është sepse ne japim para. Dhe ata fitojnë ndoshta shumë më shumë. Të drejtë. Ka shumë njerëz që i japin sepse ndjehen keqar dhe është normale të ndihesh. Japim para dhe prindrit e tyre fitojnë shumë ose madje edhe prindrit e tyre kujdestare, dikush i rritur që ia merr, atë dhe shpenzon për alkool ose droga të ndryshme. Dhe duke u dhënë këto para, ne vetë jemi duke inkurajuar këta fëmijë të rrinë në rrugë. Duke bler gjëra për tyre, ne jemi duke i nxitur të shesin. Çfarë duhet të ndodh? Patjetër ne duhet të ndihmojmë. Është detyra jonë si qytetar, si institucione, si organizata, si media të bëjmë pjesën që na takon. Si mund ta bëjmë? Ka organizata, ka qendra ditore, ka institucione shtetërore. Nëse ne duam të ndihmojmë, ne mund të telefonojmë dhe çfarë ne kemi për të dhënë për këtë familje, mund ta japim aty. Ndërkohë, çfarë duhet të bëjë një qytetar që shikon këto pamje? Unë ndje, saktësisht ndje, edhe ditë të tjera, po kujtoj rastin më të fundit, kam parë pra disa fëmijë erdhën teksa po pija kafën dhe tentuan të mshisnin diçka. Të tjerë thjesht lypnin, pra kërkonin disa të holla. Çfarë duhet të bëjë një qytetar? Unë e mora policinë me thënë të drejtën, 129, më thanë faleminderit për denoncimin, patrulla do vim më një herë, por ai sandeja nuk pashë një patrull, po ndoshta ka shkuar më vonë, nuk më takon ta them këtë gjë se nuk qëndrova ta verifikoj. Po çfarë duhet bëjnë qytetarin? 129 duhet marr apo? Një qytetar duhet të telefonojë alo 116, alo 116, okay. Dhe raportosh po të 116006, që është një linjë e re dhe është pikërisht kundër trafikimit të qenieve njerëzore, ku puna e fëmijëve është pjesë e saj dhe janë 6 institucione që bashkëndojnë punën me njëra tjetrën dhe menjëherë punojnë si social ndihma për fëmijën, qendra ditore janë aty dhe marrin fëmijën dhe e dërgojnë dhe fëmia merr ndihmën e nevojshme, familja pastaj monitorohet edhe ndiqet rasti që të mos përsëritet, po. E qartë. Mirë, unë falenderoj shumë, nuk e di nëse mund të zbulojmë diçka në lidhje me aktivitetet që ju padyshim do të zhvilloni sot në metropolin tonë, në Tiranë, po edhe më gjerë besoj në Republikë për të ndërgjegjësuar prindrit, institucionet, të gjithë, që këto situatat mos ndodhin më.
ose të paktën minimizohen, se ndoshta nuk shmangin. Ajo që ndodh sot është një manifestim ku disa ministri, organizata vinë së bashku, World Vision, Terdezëm, ILO, OSBE-ja, disa ambasada dhe Ministria e Brendshme, Punëve Sociale, Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e Fëmijëve dhe Ministria e Mirëqenies dhe Edukimit. Vinë së bashku për t'i thënë jo punës së fëmijëve dhe po edukimit. Do jetë një marshim nga ministria deri tek Universiteti Sheshi Nën Tereza, aty do jepen mesazhe të ndryshme pro edukimit, kundër punës. Gjithashtu në gjithë Shqipërinë, në të njëjtën orë, nga ora 10 deri në 12, zhvillohen aktivitete të tjera të njëjtit format, dhe unë do thosha është vetëm një nga mënyrat për ta ngritur publikisht këtë dhe për të këtë fenomen dhe për të thënë që është koha që ne të flasim më shumë, është koha që ne të veprojmë më shumë si qytetar, është koha ku institucionet duhet të bëjnë më shumë, sepse është me të vërtetë problematik shumë e madhe. Është shumë e drejtë. Ju falenderoj shumë që ishit të mëngjes me ne, edhe suksese më të në misionin tuaj. Faleminderit shumë dhe juve. Të dashur miq, kuptuam pra u përpoqëm të kuptojmë më shumë mbi realitetin që ndodh në Shqipëri, fatkeqësisht me pullsimin e të miturve në ditën ndërkombëtare kundër këtij fenomeni. Kisha të ftuar në studio menaxherin e komunikimit të World Vision, zonjën Barda Qoka. Faleminderit edhe një herë. Mirë, ndjekim disa tingull muzikor, pas pak do të kemi të ftuar të tjerë tema të tjera speciale që ndroni me mirësevija. I need motivation. My one solution is my queen, 'cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. Ishte ky klip më gjasullë plot para që hidhesh në këshu në kamrëleja. Po. E shikom, kanë marrë konto në gigantit mediatik. Po. Po, klipi le zeqëm ishte edhe këshu shumë berore. Po, jo më ishim njëra të ke retro, ke gjera tonën. Po, ja me ato e nisim ne, pas ta e bitisim këshu me në qiku gjera më moderne. Ka shumë i përri për shtypje, mërë. Po, tani e një para. Edhe për fundjavë, pasaj se fundjavë a gjithmonë të... Po ku ka mëra, të edhe ndo një femër? Se do dalësh, do shio është një. Ja tani do kesh një tëftuar, do vi
live në studio, do futet tani në këtë moment e oh. Iguari që po prisni. Edhe unë mezi. Tek shoku ka filluar? Mezi e pres, mezi e pres sepse e tham Gjasullo, do flasim pra për këpucët edhe këpucët janë se tu është një art më vete padyshim, por janë dhe të domosdoshme që ne të kemi një jetë më komode, ë? Po dhe më të shëndetshme në një kuptim. Po mund të vini. Po pa erdhim duke të? Mund të vini, mirë pres zoti Lorenz Zjoka, që është një mjeshtër. Përshëndetje Raton ju. O Lorenz. Mirë se erdhët. Ju përshëndet edhe Gjasullo ndërkohë. Lorenz Zjoka. Urdhë. Përshëndetje. Përshëndetje. Po si je më xhan si je? Ja kështu, vene, vene. Pam se nuk na erdhe. Jo, jo, tu jemi, tu. A ta keqe? Trafiku në Tiranë nga në njerë bën që tëftuarit edhe dënohen pak. Edhe... Kjo në ndodhë dhe ne tash. Po, ne jemi në kohë, gjithsesi. Jemi shumë kurios të kuptojmë shumë për termin e do të dikim në fakt dhe një material përgatitur nga gazetarin Plodian Froku që ka qenë në repartin tuaj, në fabrikën tuaj, në punishtë, në punishtë. Okej. Po kështu biznesi kur është mirë fillon dhe zjerohet automatikisht. Ne kemi me këtë kuadrin këtu me artizanët më mirë. Këto këpucët që keni veshur kaq të bukura, i keni për vetë besoj. Shumë të veçanta dhe në fakt njerëzit mund të vinë dhe të bëjnë porosi nga më të ndryshmet apo jo. Pra unë mund të zgjedh një model edhe të them dua saktësisht këtë gjë apo ju kjo pastaj varet, sepse është nga mundësia që kemi ne për të aplikuar këtë lloj modeli. Po përgjithsisht kemi disa format tona që aplikojmë modele të ndryshme. Kuptohet, mas dëshirës lirë, modele të avi lirë. Ama ka një numër të kufizuar porosisht, për shumë nuk është një kompani të themi mund të vijë dhe të prodhoj një numër seri këpucësh pa fund. Kjo është punë dorë, nuk ka seri aty, aty çdo gjë është artizan. Kështu që është një art dhe kur mbaron çdo gjë. Çdo gjë bëhet me dorë. Rrjedhimisht shumë i kushtueshëm? Jo, këtu është qesharake fare miles. Vërtet? Është hyke punë të papaguar. Sepse jashtë paguhet shumë. Shumë gjëra nuk funksionojnë si jashtë, kështu që edhe kërkesat më fjalë këtu nuk është se ato njerëzit që janë për shkakun që kanë lek apo ku ta diun preferojnë të blejnë atë dhe shpresojnë. Po se ne i duam marka, ne po nuk që e shkruar me të madhe ku doon Armani, Dolce Gabbana nuk i veshim se. Pikrisht kjo do të kemi para. I pëlqen me firmash. Ktu se gjykimi nuk ti bën për atë që je, po për atë cilin ke vesh. Ky është gjykimi shet. Edhe është një mëkat i madh, do thashë. Ndërkohë këpuca mbetet e rëndësishme që tjetër rastë, më parë ca kohësh në një eveniment që isha, vesha një palë këpucë të reja, të blerë në dyqan. Ma vranë këmbën, ma bënë copë, se ndodhë gjithmonë ku blenë këpucë të reja. Po nga në njerë që lonë që edhe pse ti blenë të shtrenta, nuk janë komode, nuk janë të rrachme, këmba të djersit, nuk kri do të gjatë në këmba, po nuk e cënë do të gjatë. Kjo ndodh nga ndonjëherë edhe sepse ne zgjedhim këpucën e gabuar për të veshur në një moment të caktuar, se nëse ti do dalësh për vrap, s'mund dalësh me këpucë të themi kostumi, do veshësh patjetër atlete. Po si ndodh me klientët tuaj? Çfarë porositë kanë? Një nga problemet kryesore tek këpucët kjo është, për shembull, klientët tonë, jo të gjithë, kupton se këtu kjo varet nga xhepi, nga mundësitë financiare, kërkojnë që një këpucë ta kenë për 12 muaj të vitit, gjë që është e pamundur. Këto e ishin kodë verë, të shkinë s'ka më po. Ja si Gjasullo, Gjasullo vesh vetëm opingat, verë, dimër, shi, borë. Ato që kam pasur në 79. Po mirë, kam në den Gjasullo, me opingat, të shi opingat është në modë. Ska që lente do me bëj një palë mua. Pa tjere. Dhe fenomeni i kësaj këpucës shi 12 muaj të vitit është pa mundër. Rëndësi ka që njerëzit të kuptojnë se qatë për atë cilën kërkojmë, qatë do marjnë atë që kërkojmë. Këtu kërkojmë, jo t'jenë gjithë që t'jen atë këpuzën e rehaqme. Kërkoj më tepër atë këpuzën që... E se këtë duhet këptojnë? Klasikën, atë zyrtare, se i duke si kërkojnë klasikën... Që shkojnë me gjitha, po? Po që është pa mundur. Varët të si, kjo është edhe punë mentaliteti këtu, 90% e rrasën e duhet të këpuzë dhe jesë. Po të veshështë këpuzë, portokalit, kuqe, jeshile, kështu, i pare gjyku. Me këpucë të kuqe nuk jo, janë dhe kodë që... Po jo, sot janë fortë, shriko, sot janë gjyët e cilëra në modë, janë gjyët e forta. Edhe, ti do të orientohesh drejt asaj që stinës në cilin e, në pranverë, do veshë në gjyët e pranverës, në darë, gjyët e bëharë, në dimër, dimërin, që në darë gjyët e dimërin, pra ne kanë sezon e këpucët, themi dimërin, edhe të kryojnë mundësin që këmba të rime e freskët në verë, se në dimër e kundër. Pa, pa dyshim. Me gjitha të sa komode duhet jetë një këpucë dhe qëfar duhet kemi parasysh në kure bëjmë një porosi të veçantë ose të personalizuar për këpucë tonë, që ti kemi ato dhe komode, jo vetëm bukura? Shti, puna komoditetit është ke materialet cilin zjetë. Gjasim, këpucët që bëhen me sholë, që nuk janë ndoso këpucët të mirë filtra komode, ato janë këpucët zyrtare. Pra,
një zyrtar do të këpuc me sholl, që t'jen këpuc zyre. Pra, një zyrtar kemi pasur që do një gjithë ditën në zyrë, nuk ka shumë revizën në kontë, se bëhet pjesë ke këpuca e losme, po shumë e mirë, shumë higjenike, edhe e kushtushme. Por, nuk është e këpuca që dumë në e për ditë. Këpuca komode, pasaj ka, ka forma tjera. Tani kanë hyrë për shumë gomat ortopedike, që janë të rahatshme, për dhe që janë kom gjithë ditën që levizin, që kanë, kanë një pik njët, kanë dinamik. Gomat ortopedike mund të bëhet nga më të ndryshmet. Lojët të materiale nga më të ndryshmet. Problemi është tu që zhjithë modele nga më të ndryshmet. Se sa komfort është ajo, ata e bëjmë dhe ne pasaj. Komfortitet e javim neve këmutës. E kuptoj, edhe për personat dysta banë quen, që kanë probleme me... Pasaj ato, këta persona klasifikohen ke njëzde që kanë probleme me, me komën. Ju i afroni? Gomë ortopedike i afroni të diku. Pasaj ka, ka më njëra tjera zhvillimit të kalupit të formës e, për dysta banë. Dysta banët ka, kanë veçorit e tyne. Edhe kështë i putë që është specifike, duke qenë se specifike edhe kushton. Ne nuk e aplikojmë sepse nuk kemi interesa, nuk e pagu njëri. E kuptoj. Kështë që njëri dhe nuk të bjenë njashtë. E qartë, ndërko materialet që përdore, nëse që kërkohen më shumë për këpucët, këpucët të uaj duke në lëkur, apo jo? Po, këtu janë. Ne tani nuk diskutohet që është lëkur. Ne që bëjmë atë punë dore që bëjë unë atje, unë po mësa bëjë lëkur, nuk mund të egzistoja. Se ke këpucët, kine edhe sa të bush, i trego është i bombardum. Jo, e kuptoj, e kam fjallën të këshia, të kërkesa që ka klientela, do më të kërkon lëkure, i kërkon cope, si... Po, i du dhe lëkur më pak lek. Po, faktikisht, ne nuk është se kena shtrejnë, një këpuz është orë që i shkohën dhe i diku ke 30 euro. Bosh i këpuz dhore me 30 euro që është rake. Po, i më këto kushtë, e s'kemi të bëjmë. Për lëkur nuk diskutohet. Lëkura, astari, të gjitha materialet ne përveç gomës, që nuk e përdojmë shohë, sepse s'kemi interes. Pra ata që i duen edhe përdojmë, po jo se... Pisa tjetë është lëkur. Nështë nuk do e gjithësonë. E qartë. Ju ndërkohë i propozoni një model të caktuar njerëzve të këpucëve tuaj? Keni një linë tuaj apo ti je vinë me një revistë dhe jo, vinë me tani telefoni ti jep gjitha po jep gjitha ato që shkon në internet mund bash, është pa mundë. Ato nuk i bëhet dot një fabrikë gigante. Jo mund të bëjmë ne që punojmë me dorë. Në fakt ju sa punëtor jeni? Ne dy vetë jemi skemë. Dy vetë. Dhe sa punoj vetëm me grua nuk ka njëri tjetër. Ai kuptoj. Dhe çfarë fluksi keni të prodhimit ditor? Po, sa kërkesa mund të pranojnë edhe. Po bëj pa kus do 3 ditë. Një palë këpuc 3 ditë? Do 3 ditë. Në kuptimin në, nga fillimi, nga zhvillimi e masës, këtë, nga marrë masës, edhe në radhë. Në në ta kuptojmë pak më vonë, në fakt në përmjet materialit, në përmjet kronikës, se është përgatitur në punëtorin të uaj, po. Se si është i gjithë kjo procesi, kështu që unë nuk dua të ngacmoj më tepër për këtë gjë. Me gjithë atë, le të bëjmë një ndarje gjinore për aq sa mund të bënit klientelës tuaj. Janë më tekanjoze, më pretenduese femrat apo meshkujt? Edhe si prodhim, është më i vështirë ai për femra apo për meshkujt? Ja, tash këtu ka diçka. Unë përgjithsisht un kam pasur dik para 10 vjetësh bësha vetëm punë femrash. Por me futen në vitin 2000 me invazionin e punës kineze që pati këtu, gratë pasaj filluan të siç janë pretendimet e grave, duan një model që ti përfshihen këtu të gjitha, gjë që është e pamundur. Pastaj gratë edhe çikë edhe këtë procesin këpt. Ndrojnë mendje. Ndrojnë mendje. Pastaj procesi një tjetër. Pastaj një tjetër. Nga një gratë ndrojnë mendje edhe për bukur apo për këpucë. Ah, kështu. Ne nuk e gjejmë dot problemin me shtimin e gruaja, po ta gjejmë që gra. Kështu që hoqja dorë. Sa bukur e ke thënë, sa bukur e ke. Hoqja dorë nga gratë dhe kam filluar vetëm me burra, se burrat janë më të thjeshtë. Shumë mirë që vështirë për sa se kuptohet, jo të gjithë burrat janë kështu, kanë pretendime të tjera të burrat. Se ka dhe burra si gra. Po, sa dush, me çfarë të bardhë gjë sa dush, edhe burra. Ja. Kështu që ju merrni tani ekskluzivisht vetëm me meshkuj. Vetëm me kusë burrave. Mm-hmm. Sepse me burrat e kemi gjithë çikat e gjunë për bashkë, ato pretendimet e burrave nuk janë siç janë gjithë grave. Okej. Okay. Duko të themi cili është çmimi më i shtrenjt, më maksimal që mund shkojë një palë këpucë. Nuk ka çmim kënë fare 30 euro është palë këpucë kënë. Kënë nuk po ti thosh për më tepër. Po si pa pavarësisht materialit se tani lëkura s'mund të shohim. Jo, shohim jo. Po ne na shkojmë nuk është se po morim ato tani se këto këto këpucë bëjmë ne nuk mjell për petlla nga, nuk e bë dot baklava. Kështu që edhe ato këpucë ato do marrin për atë çmim që do marrin. Sa do pagur do marr, detajet pastaj bëjnë diferencën, kështu që këto detajet nuk i vere njëri, ato që i vere detajet kanë qefë të abena me të nëzjenë, të regojnë etiketën, ato që thamë që të gjykojnë për të jasa që të gjykojnë nga veshja. Ndërko materialet që përdorni, ku i gjeni? Ato marrin gjithë në Itali. Në Itali marrin sepse do pra janë shumë për fabrika, sigurta, për fabrika, nuk e ose neve bëjmë porosi, se po bërë porosi ekstra kuptohet që do të pagu.
qa kanë që ka nga modelet që jashtu atyre, barim neve dhe pjesën ma, se a që është dhe punë ashtu, nuk është është një punë që dizit qëfarë. Sa të për 7 njerëzit me kucën mizurata, që i thënë ata, sot kuca me porosi në Itali është në vend parë. E di? Në një një kudo, pra, do vetëm në shumë e shtrenjtë. Është në vend parë, edhe për nga, përsa i përkem njerëzit, se njerëzit kanë, edhe sot kanë probleme me komën. Kam bërë zgjidhje nga më të ndryshme, duke filluar nga pjesa e mbrojtshme e kucës, për të rritë gjatësinë, pa deformuar kucën, ka shumë gjëra të tjera, po gjitha kushtojnë. Në fakt të themi sa rron një kputë, nëse përdoret rregullisht. Tash normalisht flas për prodhimet tuaja. Po, normalisht neve nuk këtë termin që të garantisë kemi të hequr fare, sepse se varet se si përdoret. Duke qenë me klient, jo, duke qenë se punoj me klient, ajo puna është njësoj nga fillimi deri në fund. Nuk është ne japim një garanci, nuk ka kputë me garanci në botë. Garancia është vetëm puna që ne bëjmë. Kemi punë, na vin njerëzit sepse kemi bërë këtë punë që kemi arritur deri këtu. Ndryshe nuk do vinin. Kjo është garancia më e mirë për njerëzit. Ai qartë. Mirë, unë falenderoj shumë që ishit të mëgjes, tema është interesante, ne e vijojmë më tej në fakt, në përmjet kronikës si gazetari Klodian Froku ka realizuar në punishten e Zotit Lorenz Gjoka, për të kuptuar më shumë se cili është i gjithë procesi i këti arti, unë do të quaj artë, më pëlqen të quaj artë. Edhe më falë, ajo kronika të ashtë të gjitha, ke pasurisht nuk e ka të gjitha të përfshira. Pa qartë, qartë, gjatë kërësore, për ajë sa mund të ndajtë. Ndërko, për pare sa të djekim kronikën, dhe ju falendore edhe njerë që ishtë tu, po njerë se të ku mund të gjenë, ata që duan të bëjnë një porosi, me shkuj të jo femrës. Ato që gjenë të gjenë. Unë jam tuk e mrapa kene shaku, me një vend të vogël aty. Nuk keni një emër dyqani? Jo, ka një emër aty, për një emër thjesht, nuk ka një emër, nuk kemi logo tonë. E kuptoj. S'kemi logo tonë. Se ne bërë një brand, se tu është një markë. Jo, s'kemi bërë markë, se jemi, për të bëjë markë, du të keshi kodë, du të investosh 2 lek, du të keshi ato të dokumentu me letrat e... Ja, shumë gjona, ju i dini mu. E kuptoj. Mirë, shkojmë njërë në punëtorin tuaj dhe kuptojmë se si ndodhi gjithë ky proces. Faleminderit që ishit me ne. Pas pak do të jemi me dëfrimet Asani që ndronë me ne. Tani me Lencin e do të rregojmë se si nis dhe si përfundon një palë këpucë me porosi. Lenco, në momentin që vjen klienti për të bë një porosi këpucësh, nga se nis procedura jote e punës, jemi kryer studime edhe për ta vëzhgu nga afër? Procedura para është me marrën e masës. Për shembull, tani, unë do të demonstroj ke ky klient që ka ardhur si këtu. Filloj me marrën e masës, me përzgjedhjen e materialit dhe me zbatimin e masës, duke filluar nga prerja, modeli e gjitha. Unë do ta them me radhë se si më fjalë. Po marrim masën nga aktualisht tani me që jemi me këtë klientin këtu. Okej. Okay. Ashtu. Me këtë do zgjidhim klienti do zgjidhë materialin, ngjyrën e materialit, lëkurën, formën, gjitha. Unë do zbatoj këtë masë tash. Po gjithnjë fillojmë nga lëkura. Lëkurat janë lloje të ndryshme. Tani me që ngjyrat janë ngjyrat e forta në modë edhe përgjithsisht kanë frekuentime në ngjyrat e forta të flasim ke vishnje. Ngjyra vishnje. Ngjyra vishnje. Ngjyra vishnje. Si përdoret ke gjëra ke sportive, kupton? Kemi ngjyrën e zezë, lëkurën me ngjyrë të zezë. Kjo varet, pastaj kemi kamoshin. Kemi kamosh blu. Jo. Si ta ndi? Kemi vishnje tjetër. Pas zgjedhjes u bë e modelit puzëve. Tani vjen prerja? Fillon prerja. Ngjyra është e përcaktuar, ka këtë ngjyrën e la, dhe do ta presim. Prerja e këpucëve me porosi është standarde në gjithë botën. Diku ndryshon vetëm forma këndi i prerjes. Përsa i përket këpucës me dorë, flasim gjithnjë për këpucën me dorë. Lëkura ka radhën e vetë se si pritet, se ka shumë mundësi me përcaktimi drejt i fibrave të lëkurës i vendosjes së shabloneve. Se këto janë shablone që janë prodhuar, janë bërë për këtë punë, për këtë komën e këtij personi. Kemi lloje të ndryshme aftare, ka keçi, ka viçi, ka derri, ai klienti bën zgjedhje, si mos zgjedhje që paguon dhe paratë. Më pastaj do fillojmë me qepjen, është procedura e qepjes, si ne tani për efekt kohë nuk mund ta realizojmë dot tu, kupton ajo, sepse do kohën e vet ajo, ka punë e vet ajo. Do pa kohë. Masë prerjes u bëj qepja. Sa rëndësishme është pjesa që erë, pjesë që të vi pas kamës? Është pjesa shumë kryesore për estetikën e këpucës. Tegelet duhet të jenë të rregull, duhet të jenë të pastër, duhet të jenë të barabartë me njëri tjetrin, të barazdarguar nga njëri tjetrin. Nuk duhet të jenë
të gjela që themi që të dali këpuca, sigur po bëjmë një siopinga. Masë saj vjen mundimi, ke futja në kalup. Zbatimi masës si morëm atje, në fillim fare, është që do futët në kalup. Pra, do pregatitit kalupi për këmën e këti zotris, edhe do bëhet pjesa tjetër që përfundimi. Mundimi këpucës, vendose e shojave, nxjerrje nga kalupi. Kjo është procedurë tjetër që mund ta shikojmë. Në momentin që ne bëm pjesën e montimit të këpucës, u bë montimi, u rregullu forma e kallupit sipas atij këmbës së atij zotris, me shtesat për katëse me të gjitha. Tani kemi vetëm pjesën që mbasi e montum, siç edhe ju e pat. Tani do vetëm me këtë pjesën e lyer do ta përfundoj. Kjo quhet ajo pjesa tjetër që sa ditë duhet një klienti për të prit për të marrë një palë pucën për osi? Për irë të vërtetës duhet të themi që kjo pun ka pak ka kone vetë, sepse vetëm qëndrimi ka lupë do të pak të një ditë e gjusëm. Edhe i ditë do që t'i vejmë ato sholat që të marrë formën për kristalizimin e masticit e për gjitha, duhet 2 ditë, normalisht i tri këpuzet 24 orë të rinë ka lupë i e së zba. Si mas punës. Por si e shkon një javë 10 ditë. Masi përfundum montimin, edhe për efekt kohë, ne tani do të demonstrojmë diçka tjetër me një formë tjetër kallupi që është i dikujt tjetër. Kjo procedura montimit ka mbaruar. Tani do bëjmë gati për ngjitjen e shollës. Do përgatitemi për të ngjitur. Kjo ka kohën e vet. Është një procedurë tjetër kjo. Tashi kjo këpucë është gati për t'u lyer. Kjo lyhet me një mastic tjetër, me dy komponente, me një lloj tjetër mastici. Tani kjo këpucë do minimumi 25 minuta që të thahet. Tari ikonë, pasta kjo aktivizohet me ngrofje dhe vendoset sholla. Mas 25 minuta pasi e ngjitëm edhe shollën, tani kjo këpucë është bërë gati me një herë për dalë nga kalupi. Mas i ka rritur kohën e vetë të ndetjes në kalup. Tashi vendosim me një herë për fundimin e këpucës. Mas i ka marë, u formëzua, arritëm atë që i neve kishim edhe porosi, vendosim pjesën e fundit të astarit. Kjo është. Leco, besoj se kemi janë në përfundim. Po, tashi kjo këpucë që jo të përfundume. Tani pret vetëm atë që do vita marje. Dhe bukur është sepse kjo është këpucë unike për klientin. Kjo është e vetme dhe si mas dëshirës një klienti. Pra, gjithdo gjo që është përdorë këtu, është përdorë si mas dëshirës klientit. Nuk ka asi gjo element të ujë që i përdorën me këpucët që i vinë nga jashë këtë di unë. Kjo është këpucëa e përfundume të një, është porosia të zotërisë. Ne të falenderojmë për këtë demonstrim dhe të urojmë shumë sukses. Ne shumë, falenderoj dhe ju. Vërtet këpucë unike, vërtet vepra arti dhe sipas shijes tuaj të personalizuar. Këpucë që mund të keni vetëm. Po bën, më bën, po kështu thotë se nuk duhet dot presion të madh për shumë. Për ty, nëse ne do shkojmë të tre, padyshim që do bëj një palë për çasun, një palë për mua. Po jo, normalisht kanë kallupe, kanë gjëra, aty vetëm gjëra meshkuj kishte, s'kishte gjë për femra. Po shkem, po jeni mos zgjuar si po. Kan dal për shumë. Merr një palë burra, është provoj. Atë do thosha se jo, seriozisht. Këto këpucët lustrafin, kështu kanë dalë shumë në modë edhe për femra, që si teknologi, si mënyrë për prodhimi, është si ato për meshkuj, po në fakt kanë disa detaje që bëjnë femrore. Po pas taj për të tjera? A, po taj nuk dojë porosisje dhe falë, porosin dy të tjera të me taka në dyqan, pas e së në qabërë. Ortopediket, sandale. Ju femra të keni letësira pa fund, ajde t'i këzojme ne një palë këpucët. Dhe mos po them gjë, unë t'i gëzojnë, unë t'i eshtë ashtë... Ti një palë që dojë marrës... Sidomos gjasurë, ama t'i eqë ato pingat se jam bërë të meri madhë, dhe me thëmë. Se i bënde, i punon dhe bukur. Shumë bukur. Shumë bukur, vërtet. Edhe unë do shkoj me njerë, se këto këpucët të lustrafinë, si që ishin këto të fundi që... Në faktë, unë do shkoj të marrë një palë për bashkëshortin. Do shkoj me gjithë, të marrim dhe dëfrimet asanit, e mund t'i bëjmë një duratë,
Pse erdhi dëfri, erdhi. Sepse ishin dhe çmime shumë bolitshme, domethënë, me 30 euro. Mirëmëngjes, jemi. Përshëndetje, përshëndetje. Mirëmëngjes dëfri. Përshëndetje Zasula. Si je dëfri, si je? Mirë. A legend, legend. Ti je mirë gjithmonë. Mirë, mirë. Gjithnat gjajmë. Aje ka orën 12, edhe në 7 mëngjesit. Shkon edhe 12:05. Ndonjëherë, po, të shkon. Kur të ftilloj unë, edhe të shkon 12:05. Mirë, unë dua, do flasim për shumë çka, sidomos për atë që do të ndodhë nesër në Elbasan Arena, që do të jetë përballja e Francës me Shqipërinë, dy kombëtarët, megjithëse ndeshja do të jetë miqësore, po do të flasim pak më tej. Kam përballë ballinën e gazetës që ne lexojmë këtu në Mirë se vjen në mëngjes për lajme sportive, që është Sport Express, kur artikulli në fakt sot ka qenë dhuna që është ushtruar ndaj një prej gjyqtarëve qendror në rang Republikës, siç është Credence Meta. Ai është dënuar pra dje në pranë kompleksit Dinamo nga personat pa identifikuar. Ka përfunduar në spital dhe ka bërë denoncimin për katës. Çfarë mund të themi diçka për këtë ngjarje vërtet që pleshie shumë të keqe? Nuk e mendoja që një minutazh sportiv si ky mëngjesit të nisë me një ngjarje të tillë. Në fakt unë që dje ndoqa, sepse ngjarja ka ndodhur më rënë, rreth orës 19:00 në kompleksin e klubit Dinamo, aty ku gjyqtari po bënte stërvitje. Credence Meta është një nga tre gjyqtarët me stem në Shqipëri më të mirë, që ka gjykuar dhe ndeshje delikate, siç kanë qenë ajo mes Tomorit dhe Erzenit në ndeshjet e play-outit, por dhe mes Tërbunit dhe Beslidhes. Këto kanë qenë dy ndeshjet më të fundit dhe ndoshta më të freskëta në kujtesën e teleshikuesit për Credence Metën, i cili realisht gjatë këtij sezoni ka patur një performancë shumë të mirë, ashtu si edhe gjyqtarët e tjerë në përgjithësi në Shqipëri, sepse gjykimi ka ardhur në rritje. Ndaj duket disi paradoksale pikërisht kjo çfarë ndodhi mbi të, kjo dhunë e ushtruar nga dy persona me maska, të cilët janë në ndjekje, akoma nuk janë kapur, të paktën me informacionin që kemi deri tani, por që edhe Federata Shqiptare e Futbollit ka dalë natyrisht me një notë proteste, duke mbrojtur padyshim gjyqtarin dhe personalitetin e çdo njeriu dhe çdo gjyqtari apo sportisti apo trajneri, por dhe një njeriu të zakonshëm në Shqipëri që duhet të mbrojtur. Dhe kemi të bëjmë një akt pa shembull, me një akt. Nuk dihen arsyet, thuhet. Megjithatë mund të jenë arsye personale, hajde ta kuptojmë këtë pjesë, nuk e dim se me kë mund të ketë konflikte, po dhe në fush janë të kur Credence Meta është përmendur, sepse i kanë ardhur në ndihmë disa njerëz që kanë qenë pranë tij, pasi është goditur me lëvë në kokë dhe në trup. Pas disa minutash është përmendur dhe njerëzit e kanë marrë dhe kanë dërguar në spital. Pasi kanë marrë mjekimin e duhur dhe janë bërë vizitat për katëse dhe skanër, atëherë ai është përmendur dhe vetëm ka treguar që nuk kanë folur personat ndaj tij, pra nuk është se ai ka dëgjuar shpreh apo bashkëbisedim apo të tregonin se pse e ushtronin të dhunë ndaj tij. Thjesht është goditur në mënyrë trufeshme nga dy persona dhe janë larguar. Pra nuk dihet arsyeja, por që gjithmonë në raste të tilla më shumë anon nga profesioni, mendoj. Është qartë. I urojmë shërim të shpejtë dhe urojmë vërtet që ngjarjet të tilla mos ndodhin më shpejt. Pak diçka që nuk i ka shkuar për shtat dikujt, ka pasysh janë. Prandaj po them kanë qenë edhe kur janë në fushë gjithmonë synojnë që të goditen me diçka ose me fjalë banale kështu me radhë. I urojmë vërtet shërim të shpejtë Credence Metës. Flasim ndërkohë për vendimin e KAS, por lexoj sërish titullin e gazetës Sport Express pra për ndeshjen Shqipëri-Serbi, vetëm një ditë para vendimit KAS-i na driblon sërish. Dhe siç e ironizon edhe kjo gazetë, telenovela nuk mbaron këtu. Vendimi që pritet në fakt të jepej sot, pra një ditë përpara misores që do të luhet nesër me Francën, duket se do të merret pas një muaji, është thyrë saktësisht për datën 10 korrik. Tani cilat janë arsyet që një vendim për një gjë kaq të qartë, domethënë, të shtyhet? Ja shohim edhe pamjen. Ja, pamjen që ilustron në regjia, janë momentet që Federata Shqiptare e Futbollit ka qenë pikërisht ka paraqitur një dosje goxha voluminoze në KAS dhe kishim shpresë nëse në komisionet e UEFA-s kjo shpresë u venit, sepse të dyja vendimet ishin absurde, ishin jo për tre pikët e Shqipërisë. Besuam shumë tek vendimi i KAS që do të jetë një vendim zyrtar i drejtësisë, jo një vendim politik apo një vendim në shërbim të UEFA-s apo të një klani të caktuar të saj. Ndërkaq që kemi mësuar një tjetër shtyrje, kjo është një shtyrje e tretë deri tani. Dhe po duket se me Shqipërinë po luhet si macja me miun, me fatet e skuadrës sonë kombëtare. Megjithatë, jam i bindur që këtë herë jo vetëm unë, por shumë shqiptar
fatin e kombëtarës ndoshta nuk do ta gjejnë te kjo zyrë apo te kjo godinë që duket si një godinë arshivore, por do ta gjejnë ndoshta te fusha e blerë, te vetë përgatitja e ekipit ton kombëtar, i cili mendoj që ka momentin e artë për të treguar që vlen në fush me fitoret dhe me rezultatet që do të marrë. Në fakt është thënë që edhe kjo ndeshje mund të riluhet, janë gati këta të kombëtarës tonë, po a mund të jetë një nga variantet që mund të jepet? Jo, janë, kanë qenë shumë variante, edhe për të përsëritur ndeshje në një fush asianse. Por deri tani, kulmi është shtyrë, shtyra fati përgjigjes dhe nuk jepen arsye se pse. A thua që është një ngjarje që nuk është parë dhe duhet shumë dëshmitar për ta parë. Një ngjarje që ndodhi në mes të fushës. Do duhet të presim edhe 10 korrikun, ja ku janë pamjet sërish, por le të shkuputem nga kjo temë. Dhe kjo gjyqtar ka shumë probleme. Po. Gjyqtari anglez, i cili ka qenë gjyqtar. Por janë edhe ata që duhet të ruani në rendin, në sigurinë në fushën gjitha bashkë. Jo, flas për fatin pastaj të relacionit, sepse ndërsa komisari ndeshjes, që ishte holandez, ka qenë shumë i sakt në vendimin e tij dhe në shkrimin e tij në protokoll, në raportin e tij, gjyqtari ka qenë i njashëm dhe ka mbrojtur edhe palën serbe duke thënë që Shqipëria nuk pranoi që të ridilte në fush. Ktu është gjithë problemi. E kuptoj. Për sa kohë nuk mund të siguroj jetën, s'kishim se dilim në fush. Por nesër do të kemi ngjarje të madhe për kombëtarin tonë. Do të luhet me Francën, përballë Francës pra në Elbasan Arena në orën 18, një transmetim të drejtë për drejtë dhe ekskluziv të Radio Televizionit Shqiptar. Në fakt programi nisi në orën 5 me Ëndra Kuqezi që do të zhvendoset në studion që ndodhet në Elbasan Arena. Po ka ardhur ekipi francez, dje, duket që gjithsesi pritshmëritë tona ose do të goditen në një kuptim, sepse ka mungesa ose zëvendësimet atyre formacioneve tipike si të ekipit francez, po aq edhe të Shqipërisë. Flasim pak për Francë? Po. Me që jave ja. Shumë e vëmendshme na sjell pikërisht pamjet e yjeve të Francës. Shumë shqiptarë kishin dalë në Rinas për të pritur, veç mas tifoz të Juventusit, me që Pogba ishte në qenë të vëmendjes, një futbolist tashmë i njohur, i cili ishte edhe në Champions, si edhe Deschamps, traneri francez, e vra shumë lojtarë të tjerë, pra, të cilët ishin në kamrat, në vëzhgimin e aparateve, ja dhe autografët që jepshin në aeroportin e Rinasit. Pra, gjithmonë shqiptarët tregojnë një lloj dashamirësie për yjet e futbollit, pavarësisht çfarë vendi i takojnë, sepse ndoshta kjo lidhet edhe me skuadrat ku ata luajnë, se vërtet Pogba është i Francës, por luan me Juve. Dhe në Shqipëri ka shumë tifoz të Juventusit, kështu që kjo është e lidhur shumë ngushtë. Më bën përshtypje fakti që mungon Benzema, pra lojtari më i famshëm i Francës, titullar te kjo skuadër, do të mungojë, nuk do të jetë në këtë ndeshje, por kjo nuk zbe vlerat e lojtarëve të tjerë. Gjithashtu ka një gjë interesante Bledi, sepse Franca gjithmonë kur luan në Shqipëri vjen gjithmonë përpara. Nuk është si skuadra tjera që vjen në limit. Po i pëlqen, duan ta vizitojnë pak. Edhe vitin tjetër kur ka ardhur pikërisht një javë përpara. Madje bëri edhe shumë xhiro, bëri shumë shëtitje edhe në malin e Dajtit, edhe eksploroi shumë vendet e bukura të Shqipërisë. Kështu që edhe këtë herë nuk ka ardhur një javë para, ka ardhur një 48 orë. Apo s'është edhe koha e bukur. Mos kanë ardhur për fushat, por gjithë të shyrë. Jo për fushat. Mos e ka tritur ky doktor Halimi. Francezët që nuk e kanë shumë problem fushatën Xhasulo. Francezët janë dëftot. Jo, po pyetoj një herë thash. Edhe nuk funksionon shumë fushatën atë. Gjithsesi është Franca Bledi, edhe pse ka mungesë Benzema apo ndonjë. Sigurisht nuk duhet neglizhuar edhe pse është një ndeshje miqësore, pra nuk ka vlerë pikësh, por gjithsesi ka një vlerë morale dhe një vlerë stimuli edhe për ndeshjen që do të ndodhë në shtator me Danimarkën apo. Me Danimarkën. Se dhe një tjetër shkrim qendror fliste pikërisht për Berishën, portierin e kombëtarës që e Tit Berisha. Po, që si thua është merrte të mirë që fitoren me Francën, po mbetej sfiduese ndeshja me Danimarkën. Pamje tregon një ndeshje, ja dhe Debiazi që ndjek gjithçka, pamje tregon një ndeshje të ekipit tonë kombëtar përballë një përfaqësuesi të moshave, por vërtet u shënua 17 gola, por pak rëndësi ka, nuk do të merrem me rezultatin e kësaj ndeshje, do të merrem me faktin që Shqipëria këtë herë mund të bëjë eksperiment tjetër, pra nuk është një ndeshje që dihet formacioni, sepse kemi shumë mungesa. Dhe lajmi më i keq është lajmi i fundit që morën për Mavrën, i cili ka kaluar një operacion në gjuhë, futbollisti i Kölnit, dhe nuk do të jetë me ekipin tonë përfaqësues, shtylla e kombëtarës, sepse bashkë me Canan
ata përbëjnë shtyllën në mbrojtjet e ekipit të kombëtar. Mungesa e madhe natyrisht që ka shkaktuar një panik, sepse është një lojtar vërtet që sjell një lloj forcë, një lloj sigurie në skuadrë. Është ka krijuar për atë unin e tij, personalitetin e tij bashkë me Cara, por dhe dy mbrojtës anësor, kuptohet, Lila, Golli, Hysa e shumë e shumë tjerë që do të jenë të gatshëm për Debiazin. Megjithatë, kemi edhe mungesa që dieshin, ato mungesa që vetë Debiazi deklaroi në konferencë shtypi, sepse janë futbollistë që kanë mbaruar shumë shpejt kampionatin dhe ndoshta janë të lodhur me ngarkesën që kanë patur në kampionatin e tyre, Agolli, Gashi, shumë lojtarë të tjerë, ndërkaq që do të kemi prurje të reja, kemi marrë dhe këtë herë Debiazi ka marrë dhe lojtarë nga Shqipëria, nga kampionati shqiptar. Lajmi interesant ishte i Takut, për shembull, i futbollistit Tiranës, që është afruar për herë të parë në ekipin ton kombëtar, ndërkaq që Ajeti, një lojtar që u martua pardje dhe do të jetë nesër në ndeshje, futbollisti Ajeti. E hëngrit Ajeti, po natyrisht. E po mirë. Na se ti Gjasulo mendon kështu. Mirë, një ndeshje për të mos u humbur, ëh, sigurisht do të ketë surpriza edhe për shkak të formacionit, por ne urojmë që të jenë surpriza pozitive. Është ndërkohë ndeshja. Do të fal mund të luhet me mund të provojnë të dy sulmuesit edhe Cigalleshi edhe Bala, mund të jenë të dy ndoshta që nga momenti i parë, por varet se si Debiazi do ta zgjidh skemën e tij edhe pse ai ka qenë gjithmonë me njëshin në fund. Po. Ndërkohë ndeshja e parë e Debiazit e kombëtares me pasaportë shqiptare tani fitore patjetër se do themi solliter pa. Pasaportë shqiptare. Është ndodh në fakt se pasaportë shqiptare. Italiano shqiptari. Do themi shqiptari Debiazit. Po. Sepse ka marr pasaportën, ndeshja do të jetë si zakonisht në televizionin shqiptar. Transmetimi do të nisë një orë përpara, në orën 17, sepse do të ketë shumë lidhje direkte nga pista, do të ketë në studion ku do të jetë improvisuar studio, do të jetë në stadium, do të kemi lidhje me sheshin para stadiumit ku vinë personalitetet kryesore, do të kemi me një zonë që quhet zona mix, që do të jetë në stadium brenda ku mund të merren lojtar ose mund të merret përfaqësues të stafit të ekipit tonë kombëtar, siç është bërë edhe herë tjera, ndërkaq që unë do të jem në pistë me një nga specialistët, një nga emrat e njohur të futbollit dhe ish futbollisti i kombëtarës, pra do të kemi një ngarkesë, do të kemi specialistë në studio. I gjithë departamenti i sportit. Ndërkaq që Kosta Gryllosi zakonisht do të jetë në koment me një të ftuar, me një tjetër specialist, do të jetë edhe në radio ndeshja. Në radio gjithë. Ama po e mos gërtitshëm. Ama kur bëhet gol. Kur të bëhet gol ama mos gërtit shumë se herën e fundit domethënë nuk e ke ditur më parë. Të ngriu gjakut, ëh, çkoi tension. Të ngriu gjakut. Pra se jemi me zemër. Po po. Gjithmonë televizioni shqiptar mundot të justifikojë të paktën edhe atë besimin e teleshikuesit, sepse është një televizion që sjell sinjalin kudo në Shqipëri dhe jashtë saj, ndaj është një super vlerësim edhe nga stafi ynë për ta dhënë profesionalisht të ndeshje. Nuk është ndeshje për pikë, por është ndeshje për dinjitet, për status, për status, për stimulim moral. Pikët kanë ardhur në rritje edhe në FIFA, vendi i Shqipërisë tashmë ka pasur shumë ngjitje drejt vendeve të mira të renditjes në FIFA. Kështu që uroj dhe shpresoj që nesër Shqipëria të bëjë më të mirë në mundshme për të gëzuar këta njerëz që mezi e presin. Në fakt nuk kam parë atë interesimin që ka qenë me Armanin, sa i takon njerëzve që duan bileta, pose... por kjo nuk zbe faktin që interesimi është... Ska vlerë pikës si duke të dhe ndoshtë... E ndoshtë ne kemi qefë ato përbalë që kur diskutohet... Që janë më vendimtare, si të është. Mirë, falemderit dhe prim që në bashkove dhe këtë të premte, suksese nesër, do të jetë një ditë e një gjeshur, me gjitha të e bukur, me gjithë shkapra që do të përcile drejt për drejt në ekranin e televizionit shqiptar, edhe në Radio Tirana. Në orën 18 është ndesha, apo që në 17 fillon transmetimi. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit dhe ju miqë që na ndoqët që siç bëni çdo mëngjes tjetër, së bashku me Mirse Vjen do të shihemi ditën në orën 7 të mëngjesit, ndërkohë që pas 30 minutash saktësisht unë ju pres në një transmetim të drejtë për drejtë në kanalin e dytë të Radio Tiranës në frekuencat 95.8 MHz. Për 120 minuta do të jemi atje, do të ndërveprojmë së bashku në programin Summer Time. Shihemi të hënën, fundjavë të bukur.